Princ Leka pretendon se është sulmuar pas ditën e 5 marsit nga ish-bashkeshortja Elia Zaharia dhe babai saj Gjergj Zaharia. Mësohet se Leka ka kërkuar për të takuar vajzen e cila jetonte në oborr. Me njëherë pas kësaj përplasjes fizike, Leka ka shkuar në komisariat ku ka bërë edhe denoncimin duke kërkuar urdhër mbrojtje. Gjithashtu, princi është paraqitur edhe në ambientet e spitalit Nënë Tereza për të marrë ndihmë mjekësore, shoqëruar edhe me kartën përkatëse. Pritet seanca gjyqësore për të marrë një vendim në lidhje me këtë çështje.